Plazhi Playa de Muro në Majorka të Spanjës. E ndodhur në bregun verilindor të Majorkës, ai është një destinacion popullor i njohur për shtrirjen e gjatë të rërës së imët dhe ujërave të pastër. Shumë pranë tij ndodhet parku natyror i S'Albufera. Ky park natyror është ideal për vëzhguesit e shpendëve dhe entuziastët e natyrës, duke ofruar mundësi për shëtitje dhe eksplorim. Plazhi është i rrethuar nga peisazhe të bukura me pamje nga malet Tramuntana në distancë. Playa de Muro ofron shumëllojshmëri të sporteve ujore, duke përfshirë paddleboarding dhe kajak. Shëtitjet e qeta përgjatë shëtitores së mbushur me restorante, kafene dhe dyqane janë shumë të preferuara nga pushuesit. Për të përjetuar kulturën vendase dhe për të blerë produkte apo suvenire, duhet të vizitoni tregjet lokale në Alcudia ose Can Picafort. Plazhi Bavaro në Punta Cana të Republikës Dominikane. Punta Cana është një parajsë e vërtetë karaibike, e njohur për bukurinë mahnitëse natyrore, vijën e gjatë bregdetare dhe larminë e resorteve. Shkëmbinjtë koralorë në det të hapur ofrojnë mundësi të shkëlqyera për snorkeling dhe zhytje, ndërsa plazhi është i veshur me palma që lëkunden nga era, duke krijuar një mjedis piktoresk tropikal. Eksperiencë interesante në Bavaro mund të jetë një ekskursion peshkimi në det të hapur, në kërkim të peshkut shpatë ose tonit të famshëm. Një ndër veçoritë e spikatura të Punta Cana janë fushat e golfit të klasit botëror, duke tërhequr të apasionuar të këtij sporti nga e gjithë bota.